Në zgjedhjet e së dielës, votuesit shqiptar patën mundësi të zgjedhin jo vetëm partinë apo koalicionin e preferuar, por edhe njërin nga kandidatët në listë. Gjatë ditës së sotme, fletat e votimit janë rinumëruar pikërisht për të përcaktuar renditjen e kandidatëve, e cila mund të sjellë edhe ndryshime në listën e atyre që ndodheshin në pjesën e sipërme dhe që u futën në gardë të favorizuar. Nëse një kandidat i pjesës së poshtme të listës kalon hersin, ai mund të spostojë një nga kolegët të konsideruar të sigurt, por që rezulton me numërin më të vogël të votave. Ndërkohë, polemikat e forta mbi rezultatin e zgjedhjeve duket se do të vazhdojnë gjatë. Mbrëm kryetari demokrat Lëvizja Basha foli për një masakër elektorale, ndërsa sot në të njëjtën linjë me të ishte edhe kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi. Ajo madje pranoi dhe se dalja nga parlamenti në 2019 dhe bojkoti i zgjedhjeve vendore të atij viti kishte qenë një gabim. Patëm një strategji të gabuar, duke filluar që nga djegja e mandateve, mos marrja pjesë në zgjedhjet lokale, gjë që në mënyrë të qëllimshme i dham dashje pa dashje të gjitha pushtetet në dorë Edi Ramës, bandave dhe oligarkëve për të tjetërsuar që nga kushtetuta, për të vazhduar në rrëmbimin dhe grabitjen e pronave të shqiptarëve, për të dhënë shansin dhe mundësin jo për të blerë 4 vitet e ardhshme me 500 euro votën, po për të blerë 100 vitet e ardhshme me 500 euro votën. Presidenti Ilir Meta vlerësoi këtë qëndrim të LSI-s duke njoftuar rikthimin e tij në partinë që ai themeloi pas përfundimit të mandatit si kryetari i shtetit në korrik të vitit të ardhshëm. Lëvizja Socialiste për Integrim pësoi një tkurrje të fortë dhe rezultati pas numërimit të kutive i ka dhënë asaj vetëm 4 nga 19 deputet që kishte në 2017. Ashtu si dhe Partia Demokratike, kjo forcë politike i është drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të patur dhe kopje të filmimeve të kamerave në qendrat e votimit dhe ato të numërimit të votave, duke e paralajmëruar një betejë të gjatë ligjore kundër procesit të 25 prillit. Për zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.